Kur bje me flejt dhe kur zgjohesh mëngjes. Nëse mëngjes u kon motja e kurazh, ushtash kur zgjohet drejt. Çka lidhje po e zona mëngjes ta ata? Kur bje me flejt dhe kur zgjohesh drejt. A e vënë këtë pyetje, o Zot, pse më mbrun në këtë dunjë? Pse jetë këtë sikletë unë kam? Pse unë jam i ngarkuar që ka qenë? O Zot, pse do të më jetu unë? Apo në mend se mua ngu, oj nane, oj babë, thu, o Zot, pse më mbrun këtu? Cili ka qëllimi? Veç me dalë gjedin qajtora, veç më shetita, veç me dalë dhe në pazar 14 vjetë, shkohë për vjetë ato nga tara. A është prej qëllimeve të Zotit kjo? Hasha. I madhë është Allahu gjelluarë me e kriju insanin si hajvanin. Jo, se ka bo. Ki Kur'an nuk i ka zbit lopës. Nuk i ka zbit lopës. Në zdi me lezuaj. Mirë po, kjo nuk ka problem. Problema kur insani nuk mirët me Kur'an. Kur insani e le fjallën e pengamberit sallallahu alajhi wasallam.